Ok, do flasim gjatë për Ukrainën dhe vizitën e Rut në, në Kiev, por do kalojmë vetëm pak minuta në selin e Partisë Demokratike, është Sali Berisha në një konferencë me gazetarët. Do t'jetë dite e kthesës madhe. Do t'jetë rrava jonë, rrava e qytetarëve. Betejë jonë nuk ndalet gjerë me krimin e qeverisë teknike. Pra, qëllimet tona janë qëllimet në demokratike, në kuptimin që kërkojmë të hapim rrugën për një proces zgjedhor të lirë dhe të ndershëm, të cilin Edi Rama e ka shndruar në një farsë të vërtetë. Kërkojmë që Shqipëria të mos jetë më një narkoshtet, por një shtet ligjor, në të cilin ligjet dhe kushtetutat dhe drejtat e opozitës respektohen. Pra, ne kërkojmë gjëra themelore që i mungojnë sot shoqërisë shqiptare dhe popullit shqiptar. Zoti Berisha, Isa Mizuaj përsëri. Në mesazhet që janë dërguar qytetarëve për protestën e 7 tetorit, një nga pikat është edhe situata me strukturën e posaçme, pra që sipas Partisë Demokratike ka amnistuar politikanët e lartë të Partisë Socialiste, përfshirë kryeministin Rama dhe kryebashkiakun Erjon Veliaj. A mendoni ju që atë natë duhet të